Miq të dashur, përshëndetje. Kam nderin që mysafire në ekspansion ta kem Fatlume Ferrati Asane, doktorish e përgjithshme në shërbimin emergjent. Doktorish, mirë se na erdhe në ekspansion. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Trym Lumi, Super Kompani, Studio Gjoni dhe Vela Films janë ata që na mbështesin gjatë rrugtimit ton në ekspansion. Faleminderit që jeni pjesë e suksesit ton. Doktorish, më trego mjekësia dhe gruaja. Përshkrimi juaj për këtë. Janë dy role me shumë përgjithësi, po të flasim për mjekësinë do duhet të jetosh së pari si mjek. Janë 24 orë punë, ose më saktë pa orar, në çdo kohë e gatshme për të shërbyer pacientët të cilët janë në nevojë për shërbimin tënd. Në anën tjetër je një grua, je një nën e përkushtuar padyshim. Ishte dëshira e juaj që të jeni në këtë drejtim, apo ka në rol kyç edhe familjarët e tu në këtë pjesë? Gjithmonë ka qenë dëshira e imja, ëndër e imja që unë të ushtroj profesionin e mjekësisë, nesër mendoja të bëhesha një mjeke, që të dalë në ndihmë njerëzve të cilat kanë nevojë, mirë po padyshim e pasuar edhe nga dy prindërit e mi. Cilat ishin arsyet që ju përkushtuat këtij profesioni? Që e vogël ndjesha shumë bukur me veten, kur kisha mundësi të ndihmoja njerëzve që më rrethonin. Pastaj duke e ditur që një ndër profesionet më humane është edhe mjekësia, ato emocionet, ato ndjenjat pas çdo suksesi në punë të bëjnë të ndihesh shumë mirë me veten dhe të bëjnë gjithmonë të vazhdosh më tutje. Çfarë sfidash ke pasur gjatë periudhës kur ke qenë studente? I kujton ato momente dhe si ke të i kaluar ato si studente, me që je një ndër studentet e para që ke studiuar mjekësi? Në periudhën e pas luftës, unë jam nxënëse e shkollës së mesme të mjekësisë, pastaj edhe si studente në fakultetin e mjekësisë, ishin ende plagat e hapura nga konflikti, pastaj problemet me transportin, ato pritjet e gjata në stacion. Mirë po gjithmonë ka qenë synimi shumë i sakt, gjithmonë kam ditur se çka dua, me shumë punë, me shumë sakrificë, patjetër që e arrita qëllimin që unë dëshiroja. Kë e ke pasur mbështetje më të madhe në drejtimin që ke zgjedhur? Me që duhet mbështetje financiare, duhet mbështetje morale, kush të ka mbështetur më shumë këtë aspekt? Padyshim që mbështetja ime më e madhe kanë qenë dhe janë ende dy prindërit e mi të mrekullueshëm, dy vëllezërit e mi shumë të shtrenjtë, të cilët edhe sot kësaj dite i kam në krah për çka do që unë kam nevojë, pa ta nuk di a do isha këtu ku jam sot. Ka pasur paragjykime për ty si grua e parë që ke nisur, domethënë, studiosh në këtë drejtim gjatë rrugtimit tënd? Paragjykime nuk është të them të drejtën që kam pasur, nga që unë vi nga një familje intelektuale, përkundrazi gjithmonë e kam pasur mbështetjen, gjithmonë më kanë dhënë kuraja që unë të vazhdoj lart e më lart, por edhe sikur të kisha, nuk jam tip që ndikohem shumë nga paragjykime, do thoja, ose nga fjalët boshe të njerëzve, përkundrazi jam ajo femër që e ngre zërin lart dhe u jap këshilla vajzave të reja që të mos ndikohen nga fjalët e njerëzve, nga paragjykimet, gjithmonë të ndjekin dëshirat dhe ëndrat e tyre. Padyshim, nëse i kishe dëgjuar paragjykimet ose fjalët që thuhen, nuk do kishe qenë këtu ku je. Më trego dallimi mes burrave dhe grave në mjekësi. Kanë gratë më shumë sakrifica në këtë drejtim? Sa i përket profesionit të mjekësisë, dallimi ndërmjet burrave dhe grave do thoja ka dallim goxha të dukshëm, mirë po vetëm nga ana anatomike. Sa i përket anës profesionale nuk shoh ndonjë dallim. Duhet thënë s'ka dallim në këtë rol. Si e shihni rolin e gruas në shoqërinë e sotme dhe si mund të ndryshojnë perceptimet dhe mundësitë për gratë në profesionet mjekësore? Roli i gruas në shoqërinë në përgjithësi nuk është edhe alarmant, mirë po nuk është edhe i kënaqshëm. Patjetër që gjithmonë ka vend ose hapësirë për përmirësim. Roli i gruas në mjekësi do thoja nuk duhet të jetë një rol tradicional, ti je femër, duke ditur që
Studimet e mjekësisë janë studimet më të gjata nga të gjitha fakultetet. Nuk duhet të jemi aq tradicional që t'i themi vajzave tona, motrave tona ti je vajzë, shkollohu më pak dhe ec të burri të krijosh familjen. Do vinë edhe tjerat gjitha me radhë. Do me thënë, ka kohë për Për gjithçka. gjithçka. Sa është si duhese për gratë që dëshmojnë aftësitë e tyre për të fituar respekt dhe besim në profesionet dominuese që janë nga burrat? Në këtë rast, mjekësia. Është sfiduese, mirë po, përderisa je në profesionin të cilin ti e ke dëshiruar, e punon me shumë dashuri, me shumë përkushtim dhe me shumë pasion, respekton pikë së pari punën, pacientët, në rastin tim, kolegët me të cilët bashkëpunon, pa dyshim që besimi dhe respekti nuk do të mungojnë dhe do të jenë gjithmonë prezent. Mjekësia është profesion i shenjtë. Vendi ynë në kohës fundit po ballafaqohet me mungesë të kuadrove, përveç sfidave si grua. Më tregon cilat janë sfidat tjera të cilat ballafaqoheni ju si mjeke? Të jesh mjek në urgjencën mjekësore është sfidë në vete. Nga ky fakt, interesimi i mjekëve të ri është shumë i ulët. Do kisha thënë që patjetër që duhet ndryshime të bëhen, duke filluar edhe nga kushtet neve në të cilat punojme. Të flasim pak për angazhimin tuaj momental. Të informojmë shikuesit tanë. Ku jeni aktive për momentin dhe me çka konkretisht po mireni? Me që e përmendëm disa herë që jeni në shërbimin publik të emergjencës. Po, jam mjeke, do më thënë, në shërbimin emergjent në Shkup, e cila është në ombrellën e shtëpisë së shëndetit Shkup. Kjo është një periudhë plot me virusa e sëmundje. Cili është rreziku më i madh për momentin që mund të ballafaqohen pacientët? Më të rrezikuar janë mosha e shtyer dhe foshnjët, fëmijët nga 0 deri në 3 vjet. Gjithashtu dhe personat të cilat kanë problem me alergjit. Kjo. Këshilla juaj për gjithë ata që ju ndjekin? Të reduktojnë sa të munden ambientet e mbyllura, të dalin në ecje dhe shëtitje në natyrë. Përvoja juaj më e rëndë dhe më e vështirë që e keni pasur me pacientët? Definitivisht periudha e COVID-19-ës. Unë atë kohë isha mjeke familjare në një fshat në komunën e Kumanovës. Ishte një virus, ku neve si profesionist ballafaqoheshim me një virus të panjohur atë kohë. Më kujtohen shumë herë fytyrat e trishta të pacientëve me pyetje nga më të ndryshme. Definitivisht ka qenë periudha më e trisht, më e zymt në karrierën time. Po ndonjë rast pozitiv që kishit dashur ta ndani me shikuesit tanë? Çdo trajtim që u bëjmë pacientëve me sukses, patjetër që janë raste pozitive dhe na bëjnë të ndihemi shumë të lumtur dhe na japin kuraje që neve të vazhdojmë edhe më tutje me punën e palodhshme. Tani kalojmë tek pyetjet blitz, shikuesit tanë vetë janë të informuar, besoj që edhe ju, në të cilat kërkojmë përgjigje të shkurtra. Më trego cila është motoja që të udhëheq në jetë? Të kem shëndet, tjerat me shumë punë dhe shumë sakrificë, patjetër që vinë në vend. Nëse nuk do t'ishe mjeke, çfarë do t'ishte fatluja? Të them të drejtë, nuk është se kisha paramenduar veten në ndonjë profesion tjetër. Definitivisht dëshira ime, pasioni im është mjekësia. Puna, familja dhe koha për veten. Si i menaxhon ti këto trija? Gjithmonë duke sakrifikuar pak nga koha për veten, arrihet suksesin në këto dy të parat. A ke realizuar ëndrat e tua? Jo, do thoja dëshira kam ende, shpresoj të kem shëndet dhe me Zotin para të realizohen të gjitha. Porësia juaj për gjitha gratë dhe vajzat të cilat duan të jenë në drejtimin në të cilin ti të udhësh? Gjithmonë vajzave të reja u këshilloj të ndjekin ëndrat e tyre, të bëhen të zonjat e vetes, të bëhen të pamvarura. Fatlume, faleminderit që ishe në ekspansion dhe ndave historinë tënde. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Miq të dashur, ishte kjo edhe një histori frymëzimi
inspirime për gjitha gratë dhe vajzat e reja. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëqjet.